Fly me to the moon. Let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter. Të dashur bashkëtetar, motra dhe vlezër, të një gjuhe dhe të një flamuri, kudo ku ndodheni. Tua sot t'ju uroj shëndet, mbarësi, sa më shumë ëndra dhe shpresat përmbushura në vitin e ri që është pas derë. Keni dëgjuar shumë fjalime të gjata nga unë këtë vit, si çdo vit tash sa vjet. Ju kam dalë përpara pa pushim, në ekran, në kompjuter, në telefon. Shpresoj të paktën jo edhe në gjumë. Kërkoj ndjesë për kohën që kam marrë dhe jam shumë mirënjohës për kohën që më keni dhënë. Më keni dëgjuar, duruar, përshëndetur, mbështetur, inkurajuar, lavdruar, kritikuar, po edhe sharë në rrjetet e mia sociale dhe sinqerisht ju falenderoj sepse vëmendja juaj është vërtet nder për mua. Por mbi të gjitha më keni besuar këtë vit për 4 vjet tjera drejtimin e vendit tonë. Dhe shumë sinqerisht, nuk e di si mund t'ju falenderoj për këtë. Sot duhet t'ju lërë rehat, duke mos folur gjatë, po vetëm duke kërkuar një falje të madhe. Për çfarë do qoftë, nuk e kam thënë, apo nuk e kam bërë dot ashtu si duhet, dhe duke ju siguruar se besimin tuaj e ndjeje, e kuptoj, e jetoj, çdo ditë, çdo orë, çdo minutë të punës time, si diçka të shenjtë, për cilën do të bëj gjithnjë, gjithçka mundem që ta shpërblej me mishëm e shpirt. Unë kam gjithmonë më shumë besim se ne do ta ngjisim Shqipërinë në majën ku e donin të parët tanë dhe ku e meritojnë fëmijët tanë dhe fëmijët e fëmijëve tanë. Me punë, me mundë, të gjitha me durim të madh, pa u ndalur, pa u lodhur, pa u dorëzuar, duke pjekur të nxjerrim vazhdimisht mësime nga gabimet tona dhe të bëjmë vazhdimisht më të mirën e vetës sonë. Sa më shumë dalim nga llogoret ndarëse e përçarëse, të spërditshmes, për dëgjuar më shumë njëri tjetrin, për t'u afruar më shumë me njëri tjetrin në flamurin e Skënderbeut, Ismail Qemalit, me syt nga ardhmja europiane e Shqipërisë, për të ndihmuar sa më shumë njëri tjetrin në kapërcimin e vështirësive dhe në realizimin e qëllimeve të mira, aq më shpejt do të ngjitemi si vend dhe si vëllazëri shqiptare në majën e dëshiruar. Ju uroj me gjithë zemrën një vit të ri me shëndet e mbarësi familjarisht. Për të gjithë ju në Shqipëri, në Kosovë, Maqedoninë e Veriut, në Malin e Zi, në Luginë e Preshevës, në Itali, në Greqi, në Zvicër, në Angli, në Amerikë, në të gjithë globin. Nuk jemi shumë, po sa shumë jemi kudo dhe sa shumë mund të bëjmë nëse së bashku ndajmë hallet dhe dimë të përqafohemi për gëzimet, përqafimet gjithë.